shtyp një atë dreq butoni subscribe. Dhe kështu mund të shikoni perlat e Rockxhavit. Dhe çelësi i dur nga shitësi i luleve është... Wow, një insekt hapsinor! Jam në komandën tënde, do të jem pjesë e keqbërësve. Ne jemi në gatishmërinë e keqbërësve. Do të rimbashkojmë në fuqinë e gusë. Të gjithë heronjtë e Go-Jitsu, përgatituni për betejën e mbijetesës. Goja i tmerrshëm është gati të bëj terrorin. Atë naçaj me të ora, ne u transformuam në heronjtë e Go-Jitsu. Ne tashmë kemi aftësi unike, elastike dhe ngjitëse. Si kur më parë, ne ndryshuam, evoluam dhe zbuluam fuqit e Super Goo. Dhe kështu ne kemi qëndruar së bashku në betejat që destinojnë fatin tonë. Dhe kësaj rale do të jetë një shpërthim. Fuqia e Go-Jitsu! Kjo armë guja është mrekullueshme, nuk mund të presë derisa të vendos këtë armë kundër armiqve. Dëshira jote sapo u realizua thrash, sepse armiqt po afrohen, më shpejt se kur. Heronjt e Go-Jitsu, është koha për dy luftim. Hej, Djema, ai është Napi. Ai gjithashtu është një heroj Go-Jitsu-s hapsinor. Nuk mund ta besoj, kjo është vërtet mbres lënëse. Faleminderit që erdhe, vëlla Snap. Surat peshqit janë të mirëpritur. Të gjithë heronjt janë vëllezërit tan, por Snapi tani do t'ju thotë disa lajme të këqija. Por keqbërësit kësaj radhe kanë ardhur për një shpagim. Kjo është diçka e keqe. Por në fakt anija kozmike nuk po ka qëndrim tani. Çfarë duhet të bëjmë? E po duhet trajtojmë skuadrën ndryshe me mikun ton të ri. Thrash, bëhu qëndrueshëm. Bëje në stilin e peshkut. Juajti është përthyese solare. Arma është përthyese. Kjo ishte epike! Unë po thuaj se kam mjaftuar shumë se dile në anijen kozmike. Tyro, e pastrove hunden nga qurrat, shoku, eh? Ti më një mua, thrash, gjithmonë e pastroj hunden. Blazagon! Pantaro më dërgoj një mesaj që tregon se tokës do t'i ndodhë sërish diçka shumë e keqe. Ajo guja kozmike këthe unë brapë sërish qelësin tim keqbërës. Dhe tani ndihem shumë mirë. Mirëserdhë Nalderia, keqbërësit e rinj. Ne tashmë jemi në fundin e guve. Unë jam truri bu. Keqbërësit tanë së shpejti do të jenë sundimtarët absolutë të universit. Po kush dreqit nga ju ma murja su flaqin ti me pa qep? Jo Djema jeni të poshtër! Mjaft me shakatani! E nga ta dion se ti e sundimtari i universit ku në fakt mund të jem unë dhe ti e thjesht një komortare plazhi! Mbaj vendin tënd ti alien egoist! I vetmi keqbërës do të jetë ky tiran krokodil me dhëmb shumë të mpreta! Leon Boo! Ju të gjithë që dukeni të mëdhenj, jeni të pavlefshëm.
Diferenca midis meje dhe jush është se unë asnjëherë nuk jam poshtur nga heronjt e Gojitsu. Asnjëherë. Tani le të festojmë pak me koleksionin e shokëve që kam. Ju tani po shikoni çdo hero të Gojitsus në këtë galaksi. Ata janë të ngrirë dhe të pavetëdijshëm. Un pak më parë të kërkova një suflashe pa shqip, jo këtë shpisirën që më ke sjellur. E përso, sur, ta shmush duke dhe kë. Dhe ju, pra ku e lashun? Ah, po, pra un kam grirë çdo hero të Gojitsu përveç Blazagonit. Dhe me qënë se ju jeni ndeshur me të dikur, thash që mund të merë një shpagim që të mposhti armikun tuaj të vjetur dhe grupin e tyre. Dhe tani, merë një këto. Harova që të them që kjo është një lëvizje maksimale e turbot po ashtu. Unë faktikisht jam një meteor fobik, do me thënë është diçka gjenetike dinosaurove. Gjithashtu kjo radio e shpifur që është duke përsëritur fjalët është duke mi bërë nervat kaqurel. Për këtë çështje Snap erdhi deri këtu që t'u tregoj se shumë planete përsuan të njëjtën fatkeqësi si ne. Dhe tashmë çdo hero u shtuk keqbërës, kishte gjithandej dhe kohë të erta erdhën. Tashmë të gjithë. Oh, ha, pra sërish kjo. Tani është rada ime për shëndetje, Blazagon. Hë? Besoj se ti e ke parë që të njëjtën fatkeqësi që pasuan dinosaurët po ndodhen me planetin tënd të gjallë. Kush je ti? Çfarë treqin do? Nuk e di se sa herë do vazhdoj t'ja them këtij këtë gjë. Ju thjesht urrash një sinjal që ka të bëjë me jetën tuaj. Një meteor do të jetë në gatishmëri që të shkatërrojë të gjithë planetin tokë. Dhe kjo është e gjitha, miru pafshin! Është fuqia e nebulës, do të jetë vështirë që ti mposhtim këta. Herojnë të mi të dashur, familja ime. Kjo nuk është një luft për jetët tona, por është një luft për jetët e të gjithëve. Herojnë të Gojitsu, shpërthimi nga vetrit! Oh, shikoj e pak veshin e legjendës së grupit. Tani dëgjoni me vëmendje, sepse ky është sulmi i parë i rrezikshëm i cili na vjen. Të vetmen gjë që duhet të mbaj mend është se sulmi i rrezikshëm mund ta ketë një fund. Kjo është e gjitha. Duken si Blazagoni me këtë fjalim apo jo? Do e shënoj në kalendar këtë ditë. Ky është një sulm shumë i mirë që dora jote thirrë zbraset. Ne po e shijojmë shumë këtë mënyrë. Arritëm në destinacion, planeti Alderia. Një planet shumë keq. Heron dhe Gojitsu, shpërthimi nga vetrit! Mirë se erdhe! Sa emocionuar se mund të jetë këtu, qëndruesit e vetëm dhe të fundit nga heronjt e Gojitsu. Po ashtu ju kam sidhur edhe mishtuaj në fest. Mjafton biseda me kaq. Leta qëmë në pikën kulminante ku ka të bëj me jetë tuaj. Luftoni, luftoni dhe vetëm luftoni. Sulmi gjigant shpërthyes. Shpërthimi Tyros. Shpërthim kozmik. Vazhdimësia sulmit shpërthyes. Nga treqin e pas ke gjetur këta budalit e shekullit që nuk dina se luftojnë. Përse i keni lënë këta që të luftojnë ku unë jam supruil i vërtet i shfaqjes? Me që do të luftosh, atër pse nuk shkon për para? Kështu që shkoni poshtë dhe shdukën i ata qelpsirat! Neo Boo! Arma e venave shpërthyese! Sulmi për fundim ta shkatrimtar! Oh!
Le ta dëgjojm pak zërin e peshkut pa ujë. A nuk supozohet të ishte një fosil ekspozite tani? Kësaj radhe, ju nuk keni se çfarë të bëni dhe as nuk mund të shpëtoni nga kjo, Blazagon! Shumë bukur, koleksionim është pëthuesi i kompletuar. Çfarë do që ti ke bërë deri tani ti tru budala, kjo është vetëm fillimi. Ti nuk e për të fituar, hero. Por unë do të fitoj. A më të gjove mirë, unë do të fitoj. Truri buka për të fituar, në sul. Sulmimi i përplasjes. Blazagon. Meteori që ishte drejt tokës po shkon në hapësirë. Ja dolët. Tashmë mund të kthehemi në planetin tokë, heronjë të Gojitsu. Keqbërësit janë përhapur gjithandej në për galaksi, janë shumë të tillë, por të pafuqishëm. Djema, e di që isha një hero i ngrirë dhe të them të drejtën, dëshiroja për të ngrën diçka si patatina ose çokoladata, por gjithsesi, dhe unë gjeta rastësisht këtë hartën. Çfarë? Nëse kjo është e saktë, atëherë vendlindja e vërtetë e gusht vjen nga planeti Tokë.